Pas në njerë në një këshu moment që ke ndjerë bezdi ose kjo puna e tërheqes ka prish punë sepse ke provu një loj problemi. E tërheqes? E tërheqes nga pamja fizike pa, e jashme. Qartë. Pra jo nga mëlqi, shprej ka vesha pa, zemra. Pa, pa, pa. Çdo femër i ndodh, nuk është të thënë që të kesh një profil publik dhe një milion followers si puna jote në Instagram. E shef Glidi, çdo femër i ndodh. Ti që më thu mu jo këshu, jo po ashtu. Ka ndodh një Glidi që e kanë ngacmu. Ashtu? Shpëtove? Arman, do të kujtoj një histori që kemi qenë bashk. Hëmi. Me pushime në Turqi. Jare bi, atere mi. Atere. Ka qenë galap. Jemi knaq. Ma keni nxirë jetën ti dhe Ami, por nuk ka problem, nuk do them atë rast. Do them këtë në përputhje me pyetjen. Po, shkoj për të bërë masazh. Dita e masazhit. Pasi ishin bërë si domatet kuqe të gjithë, shkoj për të bërë masazh. Po, të tregosh? Po, të tregoj më pas. Rritash. Okej, secili gjen masazhin e preferuar. Edhe unë thash dua të bëj një masazh normal, as shumë fort, as e ku diun. Kush të jetë, le të jetë Iliri. Iliri ishte një zotëri. Okej, futëm në dhomën e masazh, normal. Të lutem, do improvizojmë pak? Qa të bëjmë? Do me thënë. Bëjmë masazh une? Do bëjmë unë masazh, ty. Do të tregoj se si ka ndodhur. Po, do duhet shtrirë se... Si, mrapqe? Nuk është keqë, po, mrapqe. Mos më përse. Se i kisha pantalon dhe shkurt të ngusht aso. Seriosi, a më të bëjmë pa këshu? Ja, po, qo të shikot kë? Se nuk më takon mua të shtrirëm. Po e këthej komë të ne që më së të nërën ju. Shtriju. Pa. Jo parç, këthej. Oke. Ashtë, bravo. Ate. Krat. Oh. Oke. Këtu ishte pozicioni, normal, masaj, vetëm e bikini veshër, dhe a i zotria ishte qik shumë i gjatë. Thash, hajt, ish krejti, ka një pun të mirë më në fund ku t'ju. Isha rahat fare, edhe filloj nga këmbët poshtë. Oh! E si kam duar të forta! Qeke florin! Okej, zotria! Po bënd të ti apo a i e shu? A i! Herman, filloj më lartë, më lartë, më lartë. Duke më gjithu me... Albana, jemi të sigur që të bëjmë të? Po, po. Duke më gjithu më lartë, më lartë. Diri këtu. Atër. A i filloj. Oh, very good woman, very good woman. Do të ndaloj e këtu se... Nuk... Se unë e disi ka qenë historia se kam qenë aty e mora vesh më vonë që ju s'mun të bësh mbi trupin tim. Mirë të shpjegoj. Mirë të ndodhi. Atër, kur vajti deri afer... Deri në rëzë... Thash, isha këshu unë grejt atë dhe... Po këj, më vla, e kuptoj a i që. E mori vesh. Bol, pra, filloj pasaj të kur i zilartë. Jupi lartë. Rëtullohu, zënjushu, rëtullohu, okej, ta është pak të më tani e kam përbalë. Prit. Ti oqi dhe këto... Prit, pra, se s'kisha vajtët. Ah, okej. Kur isha nga mbratë, pa, ca mi në bakë e mundë dhe... U që përëtë, pa... Sa druka ongërë e i përsta? Ah, zotë! Filoj përsëri nga këmbët... Uuuh, edhe u shumë... Uuuh... Po në gjithë e i prap, like... Ishte dhe turk, ishte turk. Po, ne i duham popullin turk, por ishte turk, edhe... Ishte një turk që i bënd të... Okej, një të ngrejt. Si që që këshu,
Një ide a fut një shkem shumë. Ja, pra kjo është Albana Osmani. Okej. Salc kosi Turku. Po. Dalë kë recepcioni. Ja purdër të hiqet manjako nga puna. Po po, po nomi atë, dolën ti nga vomat, Albana duke qa. What is this? Ai, hallo po dëgjoj, hallo po dëgjoj, hallo po dëgjoj, duhet të vao vao. Dhe ai nuk e pa më dritën e masazhit. Besoj do ketë fillu punë. Eleme Kajse, nuk e di. Eleme Kajse. Se pastaj do dalin ndonjë lajm, normal është i thunshëm. Po po po, jo. Mbron shoqërinë jo. Me grushta, me shqelma, e zhytin det, nuk e di ku vajti ai, po gjallësh. Jo, po le ta themi edhe këtë që sa po dole ti që se dorën gjithë nga dhomat e masazhit, un direkt shkova bash që ke masazhi Hamit ishte gru. Domethënë.